Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin me ju. Falënderimet tona si gjithmonë janë për Allahun fuqiplot, ndërsa përshëndetjet janë për Zotrinë e njerëzimit, për Muhamedin, familjen, shokët dhe gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në amshim. Po takohemi me lejen e Allahut te bareke ve teala përsëri për të vazhduar me këshillat e urtarëve dhe dietarëve tanë. Vlerat, siç e dini, janë imazh i besimit. Besimtari dallohet për veprat dhe për sjelljet. Prandaj ka kaq shumë tekste në Kur'anin famadh dhe në hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam që nxisin për vlera dhe dekurajojnë nga antivlerat. Inna akramakum indallahi atqakum, vërtet në mesin tuaj më së afërmi Zotit dhe më i nderuari nga Zoti është ai që është më i devotshëm. Kështu ka thënë Allahu në Kur'an, ndërsa i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë: Ala inna awliyai almuttaqun, venire nga mesi juaj miq të afërm i kam vetëm ata që janë të devotshëm. Nga këto dietarët musliman përgjatë gjithë historisë janë munduar që në veprat e tyre, qofshin veprat të veçanta për vlerat, qofshin veprat përgjithshme, përmendin gjërat që na nxisin, na bëjnë që të kultivojmë vlerat, dhe që të jemi më afër Allahut te bareke ve teala. Po kështu kanë përmendur edhe gjëra tjera, antivlera, prej të cilave ne duhet të qëndrojmë larg e më larg. Në takimin ton të sotëm me lejen e Allahut te bareke ve teala, ne do të citojmë disa këshilla që një dietar i madh, një udhëheqës i Universitetit të Azharit, Ahmed Demenhuri, i ka përmendur në librin e tij të quajtur Sabil ar-Rashad fi Naf'i al-Ibad. Ai ka përmendur se në të kaluarën të parët tanë kanë thënë kësaj: Allahu i madhruar i ka vendosur 5 gjëra në 5 të tjera. E ka vendosur krenarin në bindjen ndaj tij, nënçmimin në mëkatin ndaj tij, autoritetin dhe prestigjin në namazin e natës, urtësinë në barkun e zbrazët dhe pasurinë në të kënaqurit me atë që Allahu të ka dhënë. Pra, janë 5 gjëra që janë vendosur në 5 të tjera. Dhe siç e pam, kanë rëndësi këto gjëra nga se ndikojnë në formimin ton edhe shpirtëror, por edhe njerëzor. Ne me lejen e Allahut te bareke ve teala do t'i shpjegojmë këto gjëra, por më parë do të donim që të përmendim një biografi përmbledhëse rreth këtij burrit të madh, këtij dietari që i ka cituar këto 5 këshilla që dietarët musliman i kanë përcjell brez pas brezi. Për hir të së vërtetës, këto këshilla ne i gjejmë edhe në libra tjerë. I gjejmë në librat e Imam Gazaliut, në librat e Kushairiut, por jemi referuar këtij libri, prandaj patëm dëshirë që edhe ta përmendim biografinë e këtij autori, i cili, siç do të vrejmë me lejen e Allahut te bareke ve teala, është një njeri me peshë në shkencat fetare dhe jo vetëm. Ahmed Demenhuri, siç edhe përmendëm, ka qenë shejhu i Azharit, ose me fjalë tjera ka qenë një autoritet shumë i lartë fetar në Egjipt dhe jo vetëm. Është njohur për produktivitetin shkencor. Ka lindur në vitin 1689. Studimet i kanë ndjekur në Azhar derisa ka arritur që edhe të ngjitet në majat e këtij institucioni të njohur në nivel botëror. Demenhuri fëmirin e ka kaluar si jetim dhe si duket ka kaluar një fëmiri teje të rënd, pasi që
Në mungesë të përkujdesjes së dikujt për të, ai e ka braktisur vendin e tij Demenhurin dhe ka shkuar në Egjipt ku ka vazhduar mësimet. Kjo ka bërë që ai të përkushtohet tërësisht për dijen dhe brenda pak kohësh të arrijë një respekt teje të madh në mesin e dietarëve. Këtë e them edhe pa arritur pozitën e të parit të Azharit. Pra është njohur qysh herët mesin e dietarëve si alimi i Zotit, si dietari i shkathët, si një studiues i cili ka arritur madje që të bëhet referencë në të katër mëdhëbet. Pra ka qenë autoritet, ka qenë dietar referues në mëdhëbin Shafi, në mëdhëbin Hanefi, në mëdhëbin Maliki dhe në mëdhëbin Hanbali. Dhe ka pëlqyer madje edhe kur ka folur për veten e tij, e ka thirrur veten si Ahmed Shafiu, Ahmed Hanbaliu, Ahmed Hanefiu dhe Ahmed Malikiu. Pra, ka qenë prej atyre që e ka njohur këto mëdhëbe më së miri dhe ka fituar edhe reputacion, madje ka fituar edhe nëse mund të them kësaj licencën ose ijazetin nga dietarët e këtyre mëdhëbeve që të flet për këto katër mëdhëbe. Ahmed Demenhuri ka qenë shejhu i 10 i Azharit dhe për 10 vite, për një dekadë të plot, e ka udhëhequr këtë institucion. Është dalluar për urtësinë e tij, për dijen, por edhe për guximin. Siç është vlerësuar nga dietarët, në kohën e vet ka qenë hoxha dhe dietari më i njohur i Egjiptit, që ka njohur më së miri shkencat fetare dhe shkencat racionale. Pra ka qenë i njohur edhe në fusha tjera shkencore, në kimi, në mjekësi, madje në disa biografi, gjejmë se përshkruhet kësaj, ka qenë mjeku i parë që ka udhëhequr Azharin. Pra ka pas një uri të jashtëzakonshme edhe në shkencat jo fetare. Mësuesi i tij, hoxha Muhammed bin Abdulaziz Ez-Ziyadi, e ka lëvduar kësaj. Ka thënë, ai është imam i madh, është fryti më i çmuar i kohës së tij, është përmbledhja e dietarëve më të dalluar. Ka qenë i thelluar në shkencat tradicionale dhe racionale dhe ka njohur me përpikëri bazat e fesë dhe degët e saj. Ka arritur nivelin e dietarëve më të mëdhenj në të katër mëdhëbet. Veprat e tij të shumta dëshmojnë se ai ishte dietar me kuptimin e plot të fjalës. Është vlerësuar edhe për guximin dhe trimërinë e tij. Njëri nga historianët bashkohës të tij, Gjeberti, ka thënë se pushtetarët e respektonin dhe çmonin shumë. Ai urdhëronte për të mirë dhe ndalonte nga e keqja. Dhe çdo herë e thoshte të vërtetën. Ata e nderonin dhe e respektonin shumë. Ai ishte i famshëm dhe gëzonte autoritet të madh. Ka lënë një sër veprash të shumta. Disa dietarë madje e kanë krahasuar për nga produktiviteti edhe me Imam Suyutin, po përmend vetëm për ilustrim disa prej veprave të tij, vepra që ne veç përmendëm Sabila Rashad ila Naf'a al-Ibad, pastaj vepra tjetër An-Naf'u al-Aziz fi Salah al-Sultan wal-Wazir, pastaj Nihayatu at-Ta'rif bi aqsami al-Hadith al-Dha'if, pastaj Al-Fayd al-Amim fi ma'na al-Quran al-Karim, pastaj vepra Al-Manhaj al-Suluk fi Nasihati al-Muluk. Ka vdekur në vitin 1778 në Kairo, duke qenë në moshën 91 vjeçare. Në Kairo i është falur namazi i xhenazës dhe aty edhe është varrosur. Tani me lenin Allah te bareke ve taala
Ne do të vazhdojmë me shpjegimin e këshillave që ai ka cituar në librin e tij Sabil ar-Rashad. Allahu te bareke ve teala ka vendosur 5 gjëra në 5 të tjera. E ka vendosur nderin dhe krenarin në bindjen ndaj tij. Kjo është këshilla e parë. Bindja nënkupton lidhjen e sinqertë të robit me Allahun te bareke ve teala. Kjo lidhje nënkupton që besimtari të ndihet krenar, jo inferior, për faktin se e tërë krenaria është në dorën e Allahut te bareke ve teala. Andaj ai që është me Allahun te bareke ve teala nuk ka si të mos ndihet krenar, sikur që ai që është larg Allahut nuk ka se si të mos ndihet i nënçmuar. Allahu te bareke ve teala ka thënë: "Men kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jami'a." Ai që e dëshiron krenarin, le ta di se e tërë krenaria i përket vetëm Allahu te bareke ve teala. Pra nuk mund të jesh krenar nëse nuk je me Allahun te bareke ve teala, dhe nuk do të jesh kur krenar në qoftë se nuk je me Allahun te bareke ve teala. Po kështu Allahu ka thënë: "Walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakin al-munafiqin la ya'lamun." E tërë krenaria i përket Allahut, i përket të dërguarit të tij dhe besimtarëve, por këtë gjë hipokritët nuk e kuptojnë dot. Pra nuk ka krenari jashtë fesë, nuk ka krenari jashtë bindjes ndaj Allahut te bareke ve teala. Nuk ka krenari jashtë nënshtrimit ndaj Allahut te bareke ve teala. Për këtë arsye, kush e do krenarin, ai duhet të drejtohet Allahut te bareke ve teala. Ai duhet ta di se nuk ka mundësi të jetë krenar ndryshe vetëm se me Allahun te bareke ve teala. Ata që kanë përjetuar dy periudhat, periudhën paraislamike dhe periudhën islamike, din ta bëjnë këtë dallim më së miri. Dhe pikërisht nga ditët e para të Islamit, nga Omeri, Allahu qoftë i kënaqur me të, ne kemi atë thënien e tij të famshme, e cila është rezultati i këtij krahasimi ndërmjet dy periudhave. Ka thënë: "Ne jemi njerëz që Allahu na ka bërë krenar me Islam. Në qoftë se ne kërkojmë krenarin jashtë Islamit, Allahu do të na përçmoj, Allahu do të na përbuz, Allahu do të na nënçmoj." Pra, çdo kush që kërkon krenari jashtë Islamit, çdo kush që kërkon nder jashtë Kur'anit, çdo kush që mundohet të arrijë grada jashtë fesë, atëherë ai le të dinë se ka zgjedhur rrugën e gabuar. Prandaj të parët tanë e kanë pasur të qartë të gjë dhe kanë kuptuar se krenaria, vlerat janë të mishruara me fenë dhe nuk ndahen dot. Prandaj e kanë lutur Allahun te bareke ve teala që Allahu t'i bëj krenar me fenë, nga se aty është krenaria. Për shembull, përmendet se Imam Ahmedi, Allah më shiroft, ka thënë kësaj: "Allahumma a'izzana bi ta'atik wa la tudhillana bi ma'siyatik." O Zoti im, na bëj krenar me bindjen ndaj teje dhe mos na nënçmo me kundërshtimin ndaj teje. Pra bindja është në krenaria është në bindje dhe nënçmimi dhe përbuzja janë në kat. Është interesante të nderuar vëllezër se si të parët tanë e kanë pasur si koncept teje të qartë çështjen e krenarisë. Çdo gjë është në dorën e Allahut te bareke ve teala. Çdo gjë i përket atij dhe askush nuk mund të arrijë majat, nuk mund të arrijë nderin, nuk mund të arrijë prestigjin, famën, në qoftë se është larg Allahut te bareke ve teala. Po flasim për nder, për famë, për autoritet të vërtet të atill që të bën të ngritur tek Allahu te bareke ve teala. Prandaj kanë thënë kësaj: kush është më krenar dhe kush ka nder më të madh se sa ai që ndahet nga njerëzit
për të veçuar vetëm për atë në dorën e të cilit është çdo gjë. Pra arsye pse ne kërkojmë krenarinë në fe, është nga se po e lusim atë në dorën e të cilit është çdo gjë. Po lusim Allahun te bareke ve teala. Po i drejtohemi atij që nuk mundemi pa të. Po i drejtohemi atij që nëse kundërshtojmë, rrezikojmë përbuzjen dhe nënçmimin. Po i drejtohemi atij që posedon çdo gjë, që ka mundësi për çdo gjë, i cili e bën krenar një të përbuzur dhe e bën të përbuzur një krenar që ka zgjedhur ta kundërshtoj Allahun te bareke ve teala. Prandaj nderuar vëllezër, të parët tanë kanë qenë teje të vëmendshëm, kanë qenë teje të kujdesshëm që të mos ikin nga krenaria. Dikujt ishte ankuar dikush se vuante nga dashuria e madhe për famën. Shumë njerëz duan që të jenë në qendër të vëmendjes, që reflektorët të jenë të kthyer prej tyre, që ata të jenë kryefjala e zhvillimeve, dhe këte duan ndonjëherë në kurriz të fesë. Dhe ky është gabim tejet i madh. Prandaj dikush i cili e ka vënë re me kohë këtë defekt, i është ankuar një hoxhë të madh se po vuan nga dashuria e madhe për famën, për nderin, për krenarin. Dhe ky hoxha i kishte thënë kësaj: "Law ittaqaita Allaha sharaft." Sikur t'ja kishe frikën Allahut te bareke ve teala. Sikur të bëhesh i devotshëm, Allahu do të bënte krenar dhe të ndershëm dhe të njohur në mesin e njerëzve. Pra nëse synon këtë gjë dhe synon në mënyrën ke qëllime të pastra, në mënyrën më të mirë të mundshme, atëherë dije se rruga në për cilën duhet të kalosh, rruga që duhet të trasosh, është rruga e devotshmërisë. Është rruga e Allahut te bareke ve teala, nuk ka rrugë tjetër. Çdo rrugë tjetër të çon në humner, të çon në mëkat, të çon në përbuzje dhe në nçmim. Sekondemi, dikush nga të parët e ka thënë një varg poetik të cilin do doja t'ua përcjell. Ka thënë: devotshmëria, shiko, është nder e bujari. E dashuria për dynjan është sëmundje që sjell neveri. Robi i devotshëm të meta nuk ka, përderisa bëhet i devotshëm edhe nëse sëmundje plot ka. Pra, devotshmëria është rruga e cila na çon tek vlerat, devotshmëria është rruga e cila na bën krenar, ruajtja e raporteve të vërteta dhe të mirëfillta me Allahun është ajo që neve na jep nder dhe famë. Dhe do doja të nderuar vëllezër dhe motra, nëse më lejoni, që t'ju lexoj një poezi të cilën e kam shkruar kohë më parë dhe e cila e shfaq krenarin që ne si besimtar duhet ta kemi me Allahun te bareke ve teala dhe ofron para nesh një përmbajtje që besoj se ja vlen. Nëse çdo gjë më vjedhin në këtë botë, fare dert se kam, let mos më vjedhet besimi, nga se paraja njeri nuk të bën. Po humba tër pasurin, po mbeta pazore i lën, as pak nuk brengosem, më mjafton se jam musliman. Nëse mburravece qyqar, mburret me baba e nën, aq më bën mua kur me islam krenar jam. Selmanin tim të dashur, të famshmin persian, e mbaj të freskët në shpirt dhe njet modele kam. Ti mburrësh me baba e nën, ti me autoritet e fam, po unë e di me çfarë mburrem, unë mburrem me islam. Ti në qofsh bir presidenti, në qofsh i familjes menam, unë jam më krenar se ti, se unë bir i islamit jam. Pra, është një poezi e frymzuar nga biografia e Selman Farisiut, Allah qoftë i kënaqur me të, i cili ka ikur nga pallatet luksoze, ka ikur nga jeta e mbretërve
dhe ka ardhur e ka përqafuar Islamin në kohën e pejgamberit alayhis salatu wassalam. Dhe kur kanë dëgjuar ndonjëherë njerëzit që janë mburur me etrit e tyre, ai ka thënë se unë jam biri i Islamit, unë jam biri i vlerave, jam biri i virtyteve dhe kjo na bën krenar. Po bëjmë këtu një pauzë të shkurtër për të rikthyer sërish me lejen e Allahut, qëndroni me ne. Ja u kthyem sërish me lejen e Allahut te bareke ve teala për të vazhduar me shpjegimin e këshillave që dietarët tanë kanë përcjell brez pas brezi. Nëse ne duam që të jemi të ndershëm, nëse duam të jemi krenar, atëherë duhet që krenarin ta kërkojmë në adhurim. Ndryshe, siç kanë përmendur urtarët tanë, mëkati është rrugë që sjell vetëm përbuzjen dhe nënçmime. Pra, çdo kush që ndjek rrugën e gabuar, që lajthit nga rruga e adhurimit, le ta dinë se ka ndjek në rrugë që pashmangshëm do ta ketë nënçmimin dhe përbuzjen në të. Kjo për faktin se krenaria nuk është duke u kërkuar në burimin e vet. Pra, ai që kërkon, ai që bën mëkat, ai ka shmang rrugën e krenarisë, ai ka shmang rrugën e vlerave. Është sikur dikush që, nderuar vëllezër, kërkon për ujë të pishëm në një grop thëngjilli. Mund gjej ujë, por as edhe njëherë të vetme ujë të pishëm. Ai që kërkon për vlera në mëkate, është sikur ky që kërkon ujin në gropën e thëngjillit. Pra, nuk do të mund të gjej as edhe njëherë krenari, nuk do të mund të gjej as edhe njëherë ngritje, nuk do të mund të gjej as edhe njëherë famë, nga se kjo është e shkruar kësaj. Muhamedi alayhis salatu wassalam në një hadith ka thënë kësaj: "Wa ju'ila adh-dhullu was-sagharu fi ala man khalafa amri." Ai që më ka kundërshtuar mua, le ta dinë se ati i janë shkruar nënçmimi dhe përbuzja. Pra, nuk ka mundësi që dikush të fitoj famë, autoritet të vërtet, e pastaj ta kundërshtoj Allahun dhe dërguarin e tij. Nuk ka mundësi, nga se krenaria e vërtet, vlerat e vërteta, e kanë vetëm një rrugë, dhe kjo është rruga e Allahut dhe të dërguarit të tij. Prandaj, ne gjejmë në Kur'an famë madh dhe në hadithet e Muhamedit alayhis salatu wassalam tekste që na bëjnë të qartë, na bëjnë me dije se çdo kush që trason këtë rrugën tjetër, që shmanget nga rruga e vërtet, ai në fakt nuk do të bëjë jetë të lumtur. Edhe nëse para nesh, para kamerave, para njerëzve shfaqet se ka lumturinë e botës. Allahu ka thënë: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا. Ai që ja ka kthyer shpinën fesë sime, ai njeri do të ketë një jetë të rëndë, një jetë të mjeruar. Të mjeruar dhe të rëndë me gjitha kuptimet që këto fjalë mund t'i bartin. Pra, nuk do të jetë i lumtur, nuk do të jetë krenar, nuk do të jetë i nderuar, përkundrazi do të jetë i përbuzur, do të jetë i nënçmuar, dhe brenda shpirtit të tij do të ketë një zjarr i cili nuk do ta lërë të qetë kurrë. Po kështu Allahu ka thënë, duke na kujtuar rrezikun e madh të kundërshtimit të Muhamedit alayhis salatu wassalam: "Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim." Ata që e kundërshtojnë të dërguarin e Allahut, le të kenë kujdes, nga se janë ekspozuar një rreziku të madh. Ata janë ekspozuar një sprove të madhe, një telashe të madhe, një halli të madh, ose ata janë ekspozuar një ndëshkimi të dhimbshëm nga Allahu te bareke ve teala. Pra, nuk ka mundësi që të kërkohet krenaria diku tjetër përveç se në fenë Allahu xhallahu ala, përveç se në vlerat e mirëfillta.
Këtë gjë Allahu te bareke ve teala na ka treguar edhe në ajetet tjera kuranore. Zakonisht njerëzit pse largohen nga feja ose pse zgjedhin atë rrugën e mëkateve, është nga se me të duan që t'i bëjnë të kënaqur njerëzit. Allah na ka treguar që nuk do të arrish që t'i bësh të kënaqur veçmas ata që janë armiq të fesë së tij kur ka thënë Allahu walain ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilm ma laka min Allahi min waliyyin wala nasir. Në qoftë se ti ndjek rrugën e gabuar, edhe atëherë kur ty të janë bërë të qarta gjërat, atëherë nuk ke prej Allahut asgjë. Allahun nuk do ta gjesh as wali mbrojtës dhe as nësir ndihmëtar. Pra ai që zgjedh rrugën tjetër përveç Allahut xhallahu ala, ai le ta di se nuk e ka ndihmën Allahu te barekuhu teala. Ai sikur me vetdije e ka refuzuar ndihmën dhe mbrojtjen e tij. Prandaj kush e ka humbur Allahun, le ta di se nuk ka fituar asgjë. Ndërsa ai që ka gjetur Allahun, ai që është me Allahun, le ta di se nuk ka humbur asgjë. Hasan Basriu, Allahu e mëshiroft, dietar prej brezave të parë që nuk ka nevojë dhe të prezantohet, ka thënë kësaj: poshtrimi i mëkateve nuk do t'ju ndahet zemrave të atyre që zgjedhin ta kundërshtojnë Allahun. Kjo nga se Allahu refuzon që ai që kundërshton të mos trajtohet ndryshe vetëm se duke qenë i përbusur. Pra nuk ka trajtim tjetër për njeriu që zgjedh ta kundërshtojë Allahun xhallahu ala, vetëm se që të jetë i përbuzur, i përulur dhe i nënçmuar në të dyja botët. Një dietar nga brezat e parë po kështu, cilin për hir të së vërtetës ne edhe kemi cituar në takimet tona, Abdullah bin Mubareku, Allah mëshiroft, ka thënë kësaj: kam parë se si mëkatet i vdesin zemrat, se si insistimin e to sjell nënçmimin. Braktisja e mëkateve është jetë për zemrat, e për ty është më mirë t'i kundërshtosh ato. Pra, bërja mëkat është helm për zemrën, ndërsa largimi prej mëkateve është ilaç për zemrën. Dhe ne duhet të zgjedhim se a duam helm mëkate, apo duam që zemra jonë të rrojë ashtu siç Allahu dëshiron, dhe nëse po, atëherë ilaçi i saj, mbajtja e saj vitale, është e lidhur ngushtë me zbatimin e fjalës Allahu xhallahu ala dhe këshillave të Muhamedit alayhis salatu wassalam. Këshill tjetër që e hasim në këto 5 këshilla është edhe namazi i natës. Ai që e do krenarin, ai që e do famën, prestigjin, autoritetin, atëherë ato mund t'i gjej vetëm në namazin e natës. Bëhet fjalë për një namaz vullnetar. Dhe përderisa është namaz vullnetar dhe falet natën, pra ku njerëzit rëndom janë duke fjetur, atëherë këto tregojnë këto gjëra se ky njeri i cili çohet për të falur natën, çohet për ta kërkuar kënaqësinë e Allahut te barekuhu teala. Pra e prish gjumin dhe rehatin, çohet në kohën kur të tjerët janë fjetur ose Allahu na ruaj tarim, kur ne shohim që shumë prej tyre në këto kohë edhe i bëjnë mëkat Allahut xhallahu ala, prandaj ky e zgjedh rrugën e lidhjes me Allahun xhallahu ala. Pjesa e natës në të cilën falet zakonisht namazi i natës është pjesa e fundit. Pjesa më e lëvduar e faljes së namazit të natës është pjesa e fundit. Është pjesa kur njeriu zgjohet për t'ia parashtruar Allahut te barekuhu teala kërkesat. Është pjesa kur, ashtu siç takon madhërisë së Allahut, ai zbret në qiellin e kësaj dynjaje dhe thot: a ka kush që kërkon që unë t'jap?
A ka kush që kërkon falje për mëkatet që unë ta fali? A ka kush që më lut që unë t'i përgjigjem lutjes së tij? Pra është një moment i veçantë i lidhjes me Allahun te bareke ve teala, të cilin besimtari i vërtet nuk e lëshon së shfrytzuari. Pra nuk paramendohet për një besimtar të devotshëm, për një evlia të Allahut te bareke ve teala, që ky moment i veçantë i lidhjes me Zotin e vet tikën. Prandaj edhe Allahu te bareke ve teala në Kur'anin fisnik dhe i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wasallam në hadithet e tij kanë përmendur se prej tipareve të besimtarëve të devotshëm është edhe namazi i natës. Për shembull në kapitullin Furqan Allahu ka thënë: "Walladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama." Besimtarët të devotshëm janë ata që e kalojnë natën duke qenë në sejdë dhe në qiyam. Pra e falin namazin e natës, nga se duan që Allahu te bareke ve teala të jetë me ta. Dietarët kanë përmendur edhe një veçori pse namazi i natës e ka këtë rëndësi, është nga se zakonisht namazi i natës ose koha e tij është ajo koha kur djalli e shton agresivitetin e tij mbi njeriu. Mundohet ta pengojmë me çdo kush që t'i ikën kjo e mirë. Prandaj kur besimtari zgjohet dhe fal namaz natë, ai e shpreh edhe këtë kundërshtimin e rrët ndaj djallit dhe shpreh se rruga e tij është rruga e Allahut te bareke ve teala dhe jo rruga e djallit. Këshill tjetër që ne e gjejmë në këto 5 këshilla të çmuara që hoxha ynë i dashur Ahmed Menhuri i ka cituar në librin e tij Sabil al-Rashad ila naf'il ibad, është edhe ajo se urtësia nuk arrihet pa e pas barkun e zbrazët. Ne kemi përmendur këtë çështje edhe në takimet tona të kaluara dhe kemi thënë se zbrazja e barkut është një lloj shprehje alegorike e cila nënkupton edhe agjerimin, por nënkupton edhe reduktimin e ushqimit në mënyrë që besimtari t'i përkushtohet Zotit vet. Nuk ka asnjë dyshim se ushqimi ndikon edhe në aspektin psikologjik dhe shpirtëror të njeriu. Prandaj nuk është e gabuar të thuhet se njeriu është edhe çfarë ha. Pra ushqimi i tij ndikon edhe në sjelljet e tij, ndikon edhe në vlerat e tij, edhe në tiparet e tij. Madje ndikon edhe nëse shpërfillet masa e caktuar. Këtu bëhet thirrje që ne të mos e teprojmë me ushqim, nga se teprimi me ushqim në radhë të parë është, si thua, një lloj dere e hekurt përballë urtësisë. Teprimi me ushqim ndikon që nevoja për gjumin të rritet shumë e më shumë. Dhe duke fjetur, njeriu kalon atë mundësinë që të lexojë më shumë, të meditojë më shumë, atë mundësinë që të jetë me Allahun te bareke ve teala në pjesën e tretë të natës. Prandaj duke tepruar me ushqim, ai sikur në një farë mënyre zgjedh që në këtë rrugën shpirtërore udhëtimin ta bëj me ngadalësinë më të madhe të mundshme. E thash këtë gjë duke ju referuar një shembull interesant, cilin e ka marrë Ebu Muslim Khaulani, ka qenë i njohur nga brezat e parë, edhe për asketizmin e tij, ka marrë pjesë në një betejë dhe përgjatë ditëve kur nuk kanë luftuar, ka xheruar shumë. Dhe i kanë thënë njerëzit se ne jemi në betejë, prandaj duhet që të hash, të forcohesh. Ka thënë se në ditët kur luftojmë, nga se duhet të forcohem, por në ditë tjera duhet të agjëroj, nga se kali i majmë nuk vrapon shpejt. E ka marrë një shembull atë përkushtimin që njeriu e ka në rrugën shpirtërore, në rrugën e vlerave,
do thosha se atë intensitetin, shpejtësinë që mund ta bëjë në këtë rrugë, e ka krahasuar me një kafshë të majme, e cila për shkak të peshës nuk mund të ecën shpejt. Kështu një njeri i cili e tepron me ushqim, e tepron me peshë të madhe, pra është i dhënë së tepërmi pas ushqimit, e ka problem që pastaj edhe të jetë i përkushtuar në rrugën e Allahut te bareke ve teala. Nga brezat e parë ka shembuj tjerë interesant që përmendet madje tek bashkasit e Hasan Basriut, e Abdullah bin Mubarekut, ose më saktë Sufjan Theuriun, i cili një natë ka ngrënë ushqim dhe e ka ndjerë këtë peshën ose rrezikun që mund t'i kanoset nga kjo gjë nëse i bëhet tradit, ka ngrënë ushqim shumë, ka thënë nëse një kafshë han ushqim, atëherë ajo forcohet për të bërë punën e saj. Prandaj është ngritur dhe gjatë tërë natës ka falë namaz. Me këtë shprehje, me këtë thënie, për qëllim është edhe agjerimi. Agjerimi, siç e dini, ndikon në mbylljen e kanaleve të djallit. Prandaj kur njeriu nuk ka ushqim, djalli ka të pamundur që të depërtoj tek ai. Ai që agjeron nuk i ekspozohet tyre rrezikeve që mund t'i ketë dikush që han ushqim shumë, pra ai do ta shfrytëzon kohën më shumë dhe do të ketë kohë më të madhe për të medituar. Pra kur njeriu agjeron, largohet maksimalisht edhe nga mëkatet. Ose thënë me fjalë të tjera, dy të mira në një vend. Largohet nga gjërat që e mundojnë fizikisht, por largohet edhe nga gjërat tjera që e mundojnë shpirtërisht. Prandaj nëpërmjet agjerimit, ai arrin që të përvetësoj një mburojë e cila e ruan nga mëkatet. Imami i njohur Ibn Xhavziu, Allah mëshiroft, ka thënë kësaj për agjerimin. Agjerimi është parzmore që nga zjarri mbron. Agjerimi është kala për ata që zjarrin e xhehenamit frikë e kanë. Agjerimi është mbulesë për gjithë njerëzit e mirë, për ata që kanë frikë mëkatet dhe i druhen marrësisë. Pra, agjerimi është një mburojë e cila na mbron nga zjarri i xhehenamit, por dhe në të njëjtën kohë na mundson që ne të bëhemi më të përkushtuar në rrugën e Allahut te bareke ve teala. Dhe këshilla e fundit që Ahmed Demenhuri ka përmendur ka të bëjë me një çështje që ne e kemi dëgjuar shpesh, e kemi lexuar shpesh, e kemi përmendur shpesh, me atë se si pasuria e vërtetë qëndron në pasurinë shpirtërore. Ajo që në gjuhën fetare quhet qana. Qana nënkupton që ne të jemi të kënaqur me atë që Allahu na ka dhënë. Prandaj përtej një praktike që ndonjëherë gjejmë edhe tek të tjerët, tek ne është edhe besim. Pra ne jemi të kënaqur dhe falendërues në të gjitha gjendjet, nga se dim se atë që na ka dhënë Allahu, ajo është më e mira për ne. Qana nënkupton që ne të mos lakmojmë gjërat që njerëzit i posedojnë. Pra të jemi të mbrojtur nga vetia e lakmisë e cila e shkatron njeriu. Qana rrjedhimisht nënkupton që ne të mos kemi nevojë për njerëzit. Pra ne mjaftojmë me atë që na ka dhënë Allahu xhallahu ala dhe nuk na mbetet syri tek ajo që njerëzit posedojnë. Imam Gazaliu, Allah mëshiroft, ka llogaritur se kjo gjendje shpirtërore arrihet vetëm nëse njeriu dallon për besimin e vërtet dhe për veprat e mira. Këtë e ka thënë duke ju referuar një ajeti kuranor, që Allahu ka thënë men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ai njeri i cili bën vepra të mira, qoftë mashkull,
qoftë femër, me kushtin që t'jetë besimtar, ne ati do t'i japim një jetë të mirë. Jeta e mirë, sipas disa interpretimeve që për hir të së vërtetës janë të shumta, nënkupton këtë kënaqësinë me atë që Allahu të ka dhënë. Pra, Allahu të begaton në këmbim të besimit dhe veprave të mira, të begaton me këtë tipar, me këtë pasuri shpirtërore të cilën shumica e njerëzve nuk e kanë. Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë: "Warda bima qassama Allahu lek takun agna an-nas." Pajto me atë që Allah të ka dhënë, do t'jesh më i pasur ndër njerëz. Pra, ky tipar është rrugë për të arritur tek pasuria e vërtetë, pasuria e shpirtit, jo pasuria materiale. Prandaj është thënë se kana ose qenit i kënaqur me atë që Allah të ka dhënë është besim, por është edhe vetdije, është nivel i lartë intelektual i cili, siç kanë përmendur të parët, e bën njeriu që t'i hakmerret lakmis pikërisht nëpërmjet kësaj. Pra, këto tiparet negative që e sulmojnë vazhdimisht njeriu, që mundohen ta shmangin nga rruga e drejtë, nuk kanë një kundërshtar më serioz dhe i cili i sfidon dhe i mund se sa qenit i kënaqur me atë që Allahu të ka dhënë. Dikush prej brezave të parë ka thënë në mënyrë tekstuale kësaj: "Hakmeru ndaj lakmis me kënaqësinë në atë që Allahu të ka dhënë, ashtu siç i hakmerrësh një armiku duke e ndëshkuar." Pra, nuk ka ndëshkim më të madh për lakmin se sa të jesh i kënaqur me Allahun dhe caktimet e tij. Allahun te bareke ve teala lus që Allah të na bëjë të kënaqur me të dhe me caktimet e tij, që Allahu ta bëj krenarin ton në bindje ndaj tij, që Allah të na shmang nga rruga e mëkateve, se ajo është rrugë e përbuzjes dhe nënçmimit. Allahu na pas në mbrojtjen dhe sigurinë e tij. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.